Gjatë përpjekjeve për të ndërtuar një shtet demokratik pas rënies së komunizmit, në 26 vite kanë humbur jetën 300 efektivë të policisë në krye të detyrës. Sakrificat njerëzore kanë ndodhur në përballje me krimin, ose gjatë aksidentimit në patrullimet e përditshme. Viktimat kanë lënë plagë të hapura, por në gjendje të rëndë janë dhe 300 efektivë të gjumtuar gjatë kryerjes së detyrës dhe në pamundësi për t'u përgjigjur familjeve të tyre. Trajtimi financiar nga shteti si kategori e veçantë për të dëmtuarit në disa familje nuk i zgjidh problemet e varfërisë. Ata që dhanë jetën në misione për të garantuar rendin dhe sigurinë publike, kanë lënë pas fëmijët e mitur, bashkëshortet, prindrit dhe të afërmit. Mbajnë statusin e dëshmorit, por mungesat në shtëpi nuk i përmbushin as dekoratat, as pagesat që shteti ka atribuar në mbështetje të familjes dhe fëmijëve të tyre. Në shtëpinë e dëshmorëve, fëmijët rriten jetim dhe bashkëshortet në shumicën e rasteve kanë vendosur të përkushtohen plotësisht të vegjëlve, ndërsa prindrit e të rëndëve jetojnë me lotë në sy dhe mallin e nxjerrin përmes fotografive dhe uniformave të ruajtura me fanatizëm. Ora News, në një iniciativë të përbashkët me përfaqësues të Ministrisë së Brendshme, vizitoi disa nga familjet e dëshmorëve. Një vizitë simbolike për të dëshmuar solidaritetin dhe mirënjohjen për aktin sublim të rënëve në krye të detyrës për një shoqëri e Shqipërisë më të sigurt. Në familjen Nela, Allamani dhe Afërdita janë dy gjyshër të dashur që janë kujdesur për nipin dhe mbesën e tyre. Babai i latë mitur, 6 dhe 8 vjeç, ndërsa sot studiojnë në universitet dhe po ndjekin ëndrat e tyre. Ju përshëndes për mbështetjen që ju po jepni këtu kësaj familje, këtyre fëmijëve që të rriten edhe këta si gjithë jetë. Këta janë dy fëmijë, po kanë një veçori. Se këta s'kanë edhe nënë edhe babë, se edhe nënën e kanë të martuar me bashkëjetesë. Kështu që është me gjyshin edhe me shumë. Familja përfiton pagesën nga shteti ose siç njihet ndryshe, pensionin prej 45.000 lekë në muaj. Jetojnë me qira në zonën e medreses në Tiranë, në kushte të vështira, pa e gëzuar moshën e pensionit si çdo të donin. Shumë faleminderit një herë për këtë që më keni sill, edhe Zoti ju shpërblet ku jini e ku sini, edhe tu hes jeta marr ju. Edhe qeverisë shumë faleminderit. Duan që shteti t'i ndihmojë dhe veçanërisht Bashkia e Tiranës të shohë mundësinë për t'i trajtuar me prioritet në dhënien e një banese sociale. Të mbush shtëpi, asnjë gjë tjetër, sikur kalamaj trin pa bukë, vetëm në copë shtëpi ke. Për kredi, jo për kredi, se për nuk kredi, se s'ki një mundësi. Se nuk ka njëri në punë, po vetëm për shtëpi sociale. Për shtëpi. Ne kemi nevojë vetëm për një shtetje, për një stëne për këta. Srehimi është një nga nevojat emergjente për pjesën më të madhe të kësaj kategorie, që gjendet në vështërsi për shkak të përkushtimit ndaj detyrës. Disa paketa ushqimore për nën familje për të kurorzuar fillimin e nismës së solidaritetit në familjen në nevojë në shenjë respekti ndaj sakrificës së tyre. Drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit Ora News dhe Channel One, Mariam Ndroqi, u shpreh se ky solidaritet është një mënyrë modeste për të falemderuar dëshmorët e atdeut për sakrificën e tyre sublime në shërbim të vendit. Mes qindrave familjeve që jetojnë në ishkovitet e Universitetit Bujqësor dhe në godinën e Institutit të Kërkimeve në Biologji, jetojnë edhe një familje dëshmorësh. Për një vit e gjysmë jetojnë pa energji elektrike dhe në mungesë të kushteve më minimale të jetesës, godina të amortizuara, ujë që sigurohet me vështërsi dhe në mënyrë private, errësirë totale. Kjo është tabloja e përditshme e këtyre familjeve që zgjohen në mungesë me shpresën se një ditë nuk do të jenë më aty. Hajdin Lena ndroi jetë 4 vite më parë, duke lënë 3 vajza. Përveç pensionit, familjes nuk i është dhënë asnjë mbështetje për shtrehim. Duke respektuar dëshirën e tyre për të mos dalë në kamera, nuk xhiruan brenda banesës, por kushtet ku jetojnë janë lehtësisht të kuptueshme përmes këtyre filmimeve në korridoret e konviktit. Njëra nga vajzat më e madhe e familjes Lena, aktualisht 18 vjeç, po ndjek rrugën e tatit, po ndjek Akademinë e Rendit. Ajo e quan këtë vendim si thjerrje të brendshme, të vazhdojë ëndrrën që babait të saj ju ndërpren në mes.
Nga biseda me vajzat dhe bashkëshorten e dëshmorit, mëson urgjencën e tyre për shtrehim, pasi jetesa në këto kushte është shtet e vështirë. Një bisedë miqësore dhe disa paketa ushqimore dhe në familjen Haxhiu në Thuman në rrethin e Krujës. Humbje fatale jetës erdhi pas këtij aksidenti automobilistik i ndodhur 4 muaj më parë në Kamës, ku humbi jetën efektivi Ervin Haxhiu. Familjarët dhe miqët i dhanë lamë të mirën e fundit 41 vjeçarit që la pas bashkëshortin e tij të re dhe 3 fëmijët e vegjël. Vajzat 48 vjeç, si dhe djalin 12 vjeç. Më e vogla sapo arriti t'i thoshte baba, ndërsa dy të tjerët e kërkojnë vazhdimisht. Shprehet bashkëshortja e të ndjerit Argita Haxhiu. Struktura shtetërore, qytetare dhe gjithë bashkë, nuk jeni vetëm ju familje, jemi gjithë familja juaj dhe ai ka rënë për detyrë për gjithë neve. Edhe për të bërë një vend më të mirë për të gjithë neve. Faleminderit se kësaj është një kënaqësi, një kënaqëri për fëmijët e mi edhe për emrin e Ervinit. Me solidaritetin njerëzor dhe mirënjohjen ndaj efektivit të rënë në detyrë, Ora News reket të jap kurajo Argitës dhe familjes së Ervinit. Nën komisar Simon Gjeta, efektivi 49 vjeçar i forcave të ndërhyrjes së shpejtë, humbi jetën në krye të detyrës në një operacion për arrestimin e një personi të akuzuar për plagosje në Shkodër. Karrierën e nisi në vitin 1997 në kohën e trazirave fatkeqe në vendin tonë dhe më pas shërbeu në strukturat e ndërhyrjes së shpejtë. Nën komisar Simon Gjonqeta mori pjesë në disa operacione për vendosjen e rendit dhe sigurisë publike, duke u përballur me element kriminal të një rrezikshmërie shumë të lartë. Pas një viti e tre muajve, nëna e tij, e moshuar atore Gjeta, në kryesditët duke vajtuar dhe kujtuar të birin. 25 vjet ka bën punë për qeverinë. Në kret 25 vjetë ma vranë në Shkodër, ma kalen gjakun në Shkodër. Nuk harrohet kur. Ajo ka ngritur këtë dhomë muze në shtëpinë e saj me fotografit, veshjet dhe uniformat e Simonit. Se ka qenë shumë i zoti, fitote, bite, u ipte në punë. Për lotet vazhdimisht e kësa e vizitojmë dhe nuk haron të falemderoj që e takuam në shtëpi që kujtuam në komisarin. Mes dekoratave dhe titujve në karrierën e ti profesionale, e moshuara ndjet krenare për veprën e ti dhe përpiqet ta fshehë dhimbjen, edhe pse e quan të padrejt atë që i rezervoi fati, ajo gjallë, ndërsa i prehet në varrisat e dëshmorëve në Tiranë. Se gjithkush e lën fëmin e vet, po akom pas gjallë të veçantë. Gjallë shpirt mirë, gjallë se di si me thënë. Mirë po më gjithë rreziku po. Ai shkoi unë gjallë, që nga fort, unë plak. 84 vjeçaria ka një kërkesë të vetme, që personi ta përfitoi ajo për të paguar qiranë mujore, pasi për shkak të ngatresave në certifikatat familjare, ajo është përjashtuar nga përkraja e shtetit. Bise boni gjallin një vjetë e gjymës, nuk pa kanë dhënë pensionin e gjallit. Kali e vranë, gjalli ka jetu me mund. Si grua mirëditore, mikpritja është vërtyt, ndaj herëherë fshin lotët teksa përqafon vizitorët, si e ndjerë në faj për emocionet që im poshtin. Ora News vjoj misionin e solidaritetit edhe në familjet e tjera për të përcjell mesazhin se dëshmorët janë krenari dhe se është detyra e çdo qytetari të kujtoj ata që dhanë jetën. Bashkëshortja e të ndjerit Lumner Hasanbelliu na kërkon që bashkia e Tiranës ta trajtojë me prioritet si familje dëshmori dhe të ndihmohen me banesë sociale. Aktualisht ajo jeton me qira dhe ka të vështirë që e vetme me tre fëmijë t'ia dalë mban. Strehimi është kërkesa jetike edhe për një tjetër familje dëshmorë që jeton në zonën e freskut në Tiranë. Ata tregojnë se pensioni i fëmijës është ndërprerë në momentin që vajza shkoi për studime jashtë vendit, ndërsa bashkëshortja e të ndjerit jeton pa ngroje dhe në kushte të vështira.
Vështirësia dhe barfëria e këtyre familjeve duket se nuk e pengon ambicien dhe dëshirën për të qenë të suksesshëm. I tillë është rasti një familje që ne vizituam ku kryefamiliarja ia doli të kujdesit për vajzat e saj binjake. Njëkohësisht, ajo është aktivizuar në disa iniciativa si aktiviste në mbrojtje të drejtave të kafshëve. Mirë, si keni qenë? Përshëndetje. Arta Pasha i ka 20 vjet që ka humbur bashkëshortin e saj në vitin e mbrapsht 1997. Sipas të dhënave të Ministrisë së Brendshme, ky është viti me numrin më të madh të viktimave në rradhat e efektive të policisë. Ora News dhe përfaqësues të Ministrisë së Brendshme vizituan familjen Pashaj në respekt të veçantë për këtë zonjë që vajzën 1 vjeç e rriti e vetme dhe sot ajo studion në Universitetin e Tiranës. Jeta ime dhe vajzës time ka qenë jetë edhe heroike, por edhe jetë e mbushur me surprizat gjatë rritjes së saj. Jam munduar t'ja plotësoj me sa kam mundur, sepse tani ajo është e rritur, është 20 vjeç. Bashorti e ka lënë moshën 1 vjeç e gjysmë. Edhe, do më thoni, kam bërë të dyja pjesët, edhe nën, edhe babë. Pas ngjarjes së rënda ju transferua nga Ballçi në kryqytet, në emër të një të ardhme më të mirë për vajzën e saj. Elona është shembulli i forcës dhe këmbgulljes për t'ia dalë në jetë. Humbi teatrin 18 vite më parë, kur ajo ishte vetëm 10 vjeç. Sot jeton me maman, motrën dhe të vëllain. Ajo nuk flet dhe nuk dëgjon, por fal talentit dhe mbështetjes së familjarëve, ka arritur të studiojë në liceun artistik Jordan Misja dhe më pas ndoqi studimet e larta në Universitetin e Arteve. Shtëpia ku jeton përkohësisht është mbushur me piktura, ndërsa ajo kërkon të jetëzoj talentin e saj dhe përmes interpretëve për të kuptuar dhe përçuar pasionin për të pikturuar. Elona beson se pikturat e saj do të gjejnë treg në vendin ton, edhe pse është një ndër sektorët më pak të vlerësuar. Këto janë disa nga punimet e Elona Dynishës, një model i kurajës dhe i forcës për personat me aftësi të veçanta. Ashtu si pjesa më e madhe e familjeve të vizituara gjatë iniciativës së solidaritetit, dhe familja Dynisha nuk ka një banesë ku të jetojë. Ndaj bën thirrje Bashkisë së Tiranës të mundsoj stërhim dhe jetesë në banesë sociale. Kjo ishte një iniciativë Ora News për të cilë në vëmëndje familjet e dëshmoreve dhe përpjekjet e tyre të përditshme. Ne pamë nga afër gjendjen në të cilën ata jetojnë, e zë urojmë që të jepim kontributin tonë në sensibilizimin e shoqërisë për të qenë me pranë tyre. Solidariteti dhe një përqafim simbolik është vështirë që t'ua përmirësojnë ndjeshëm jetesën dhe vështërsit me varfrinë familjeve të dëshmorëve, por mund të shërbejë për të përçuar mesazhe vlerësimi dhe mirënjohje për aktin e të rëndëve në krye të detyrës, për t'i shërbyer shoqërisë shqiptare.